Për shëndetje, quem Christopher Chalk, një vullnetar me korpusin e paqes, dhe jam duke për një bisedë me Zanazit në grupin Outdoor Ambassadors në FIER. Për shëndetje. Për shëndetje, Christopher, mu am quen Bruna, jam 17 vjeqe, jam në një gjimnazi qytetit të FIERit, pra jam nga FIERi. Dakor. Atëherë, çfarë është Outdoor Ambassadors, ose ambasadorët e natyrës? Nga vetë termi, ambasadorët e natyrës, mendoj se do jetë një, mendoj, është një grup të rinj, të cilët ngliden edhe diskutojnë për problemet rreth natyrës, për diçka, çfarë mund të bëjmë ne për natyrën, si të ndërhyjmë ne për natyrën. Pra jemi ambasadorë që ikojmë drejt për së drejti dhe ndihmojmë për natyrën. Shumë mirë. Pse erdhët për herë të parë në një takim për Outdoor Ambassadors? Mua më pëlqen natyra edhe duke u njohur domethënë me emrin e grupit dhe mendova të kontriboj edhe unë diçka për natyrën. Jam shumë e pasionuar pas natyrës, më pëlqejnë reljevet të ndryshëm dhe doja të isha më pranë natyrës, të gjendem unë pranë natyrës. Dhe pse moret pjesë në takimin në vazhdimësi? Sepse mendova se po bëjë një punë vërtet e mirë edhe më pëlqeu ajo punë që po bëhej. Doja edhe unë të kontriboja. Shumë faleminderit, Bruna. Faleminderit juve.